Përshëndetje të dashur nxënës. Sot me ju unë jam në Suecia, Mirlinda Sadriu Fazdio. Së bashku do të zhvillojmë njësinë mësimore Roza Fuate. Ju kisha lutur që t'i keni pranë vetët librën e gjuhës shqipe të klasës 5 dhe fletorët e juaja. Pra i hapni librat faqe 99. E dim se të gjithë shëtisim do njëherë me prendë. Para se të fillojmë, pyetja ime për ju është, a keni qenë në Shqipëri? Në rregull. Cilat vende i keni vizituar? Pra, se cili prej jush po m'jep mendime të ndryshme që ka vizituar qytete të ndryshme në Shqipëri? Mirë po, a ka mundësi të më tregoni një qytet historik apo turistik që e keni vizituar në Shqipëri? Faleminderit. Pra, e pas këtë vizituar Krujën, Durrësin, Shëngjinin, Sarandën, Vlorën. Faleminderit për përgjigjet e juaja. Po në Shkodër, a keni qenë? Faleminderit. A kishit mujt me përshkru me 2 deri në 3 fjalë qytetin e Shkodrës? Mirë pra, qyteti i Shkodrës është një qytet shumë i vjetër dhe është qytet historik. Po më tregoni që ju kam pëlqy shumë gjëra në qytetin e Shkodrës. Mirë po, pyetja ime e radhës është, po në kaluar në Shkodrës, a keni qenë ndonjëherë? Faleminderit shumë, pesha se shumica prej juve e pas ka vizituar kalon e Shkodrës. Dhe, pikrisht, ne sot do të mësojmë për kalon e Roza Fuatit. Pra, së bashku, do t'a lexojmë një gojdhan e cila flet shumë për kalon e Roza Fuatit. I hapni librat e juaj faqe 100, ku së bashku me mua do t'a lexojmë njësin mësimore apo tekstin që është në faqe 100. Ju kisha lutur që se cili të jetë i vëmendshëm gjatë leximit. Leximi është i ndarë në 3 pjesë dhe mbas se cilës pjesë do të vazhdojnë pyetjet. Lexojmë së bashku. Krenare ngrihet mi mbunën e gjerë e mbi qytetin e Shkodrës kështjela e lashtë e Roza Fuatit. Kur është hedhur guri i parë në themelet e kësaj kështjele, zdihet. Historia e saj humbët në mjegullën e lashtësis i lire, banorve të moqme të kësaj mënge. Një gjë dihet mirë e qartë. Atë e kam pasur dikur labeatët e pastaj ardianët që ishin fise të forta i lire. Ndërtimi i kështjellës e Roza Fuatit ka një gojdhën të bukur dhe të hidhur që na ka ardhur nga lashësia jonë. Ja, se që thotë kjo gojdhën. I ra mjegulla bunës dhe mbuloj të tërë. Kjo mjegull mbeti aty 3 dit e 3 net. Pas 3 ditësh e 3 netësh friu një erë e hollë dhe e lartoj mjegullën. E lartoj dhe e shpur i gjerë në kodrën e Valdanuzit. Aty maj kodrës punonin 3 vlëzër, dërtonin një kështjel. Muri që bënin ditën, u preshe natën, dhe në kështu nuk e lartonin dot. Na shkon aty një plak i mirë. Puna o mbar o 3 vlazër, të mbar paq o plak i mirë. Po ku e sheti të mbarën ton? Ditën punojmë, natën shembët. A ditë thuash ndo një fjallë të mirë që të bëjmë që të mbaj murët në këmë? Unë di, u thot plako,
Po kam për mëkat të them, atë mëkat hedhem mbi kryet tona, se na duam që të qëndrojmë me këmbë këtë kështjell. Pra të dashur nxënës, së bashku me ju, do të mundohemi që të kuptojmë përmbajtjen e kësaj legjende. Pyetja e parë për ju është, ku ngrihet kështjella e Rozafatit? Kështjella e Rozafatit pra ngrihet mbi bunën e gjerë e mbi qytetin e Shkodrës. Çka na thot historia për këtë gojdhan? Historia flet pra shumë për këtë gojdhan. Mirë po, thot se historia humbët në mjegullën e në lashtësis ilire banorve të maqme të kësaj mënge. Kush punon aty? Aty punonin të tre vëllezërit. Po kush i vizitoj vëllezërit? Vëllezërit i vizitoj plaku i urt. Tash vazhdojmë të lexojmë pjesën e dytë të gojdhënës. Plaku i mirë mendohet e pyet. A jeni të martuar, o trima? A i keni ju të tri vasha tuaja? Të martuar jemi, thon ata. Edhe të tri i kemi vasha tona. Na thuaj pra, ç'të bëjmë që të qëndrojmë këtë kështjell? Në doni të qëndroni lidhuni me besa bes. Vashave mos u rrëfeni. Në shtëpi mos konvendoni për fjalët që do t'ju them unë. Ata nga tri kunatat që do të vinë nesër që sjellin bukon, të merrni e ta murani të gjallë në mërë të kështjellës. Atëherë, keni për të parë se muri do të zërë ven e do të qëndroj për jetë e matë. Tha kështu plaku e shkaj. Tani u pa, pastaj su pa. Vaj! Vëllau i madh e shkeli besën e fjallën, ku vendoj në shtëpe, i tregoj vashës e vetë, kështu e kështu, i tha të mos vinte atje të nesërmën. Edhe i mesme e shkeli besën e fjallën, ja tregoj të gjitha vashës e vetë, vetëm i vogli e mbajti besën e fjallën, nuk ko vendoj në shtëpe, nuk i tregoj vashës e vetë. Në mëngjes, ata të tri ngrihen shpejt e shkojnë në punë, që kanët godasin, gurët soptohen, zemrat rahen, murët lartohen. Në shtëpi, nëna e djemë vezdigjë, i thotë së madhës, mojnu se madhe, mjeshtri duan buk e uj, duan kungullin me verë. Nusja madhe ja këthen, besa nën, sot s'mund të shkoj, se jam sëmur. Kthehet i thot së mesmes, mojnu se mesme, mjeshtri duan buke uj, duan kungullin me ver. Besa nën, sot zvete dot, se do të shkoj të fisi për të bujtur. Nëna e djemve i kthehet nusës e vogël, mojnu se vogël, nusja e vogël braf në këmbë, urdhëra zonja nën. Mjeshtrit duan buke uj, duan kungullin me verë. Besa nën, unë vete, po kam djalin të vogël, druhem se do gji të pi e qanë. Nisu shka, se djalin ta shikojmë ne, stëllëm të qaj, i thonë kunatat. Ngrihet e vogla e mira, merë buk e uj, merë kungullin me verë. E pudh djalin në të dy faqet, niset e bjet në kazen. Qa të njit kodrën e valdanuzit, i afrod vendit e këpunojnë të tre mjeshtrit, dy kunetrit dhe i shoqe. Shpresoj që ju pëlqeu.
për të kuptuar më mirë gojdhënën, së bashku prap do të mundohemi që t'ju përgjigjëm këtyre pyetjeve. Pyetja është kështu. Çka ju tha plaku? Plaku ju tha vëllezërve që nëse dëni që të rinjë në këmbë kështjela, duhen që ta lidhem besa bes, vashave mës t'ju rëfejn, në shtëpitë mës flasin me askënd, dhe të kërkojnë nga nusët e tyre që t'ju sjellin ushqimin. Ajo e cila do t'ju sjell ushqimin, do të muroset për së gjalli në murin e kështjellës. Po vëllezrit, si vepruan? Vëllez, edhe i madhe, edhe i mesme e shkelën besën. Të dy vëllezrit, si kurse i madhe, edhe i mesme i treguan vashësave të tyre. Vetëm i vogli nuk e shkeli besën. Po vla i vogël, si vepraj? Vlau i vogël nuk i tregoj vashës e vetë asgjë. E mbajti besën, tregoj burëri. Pra të dashur nxënës, edhe në vazhdim do të lexojmë së bashku edhe pjesën e tretë të gojdhënës. Puna mbar o mjeshtër. Po ç'ish kështu? Që kanët ndalën në zgudasin, po zemrat rrahin fort e fort, fytyrat zbehen. Kur e shej vogli të shoqën, hedh që kani nga dora, malkon gurën e murin, e shoqja i thët, që ke ti o im zët, pse malkon gurën e murin? Hidhet kunati i madhë, ti pas ke lindur në ditë të zezë, moj kunata jonë. Ne kemi bërë me fjalë të të murojmë të gjallë në murë të kështjellës. Shëndosh jo, o tem kunetër. Po unë do t'ju lë një porosi, kur të më murani në mur, syrin e djathtë të më leni jashtë, dorën e djathtë të më leni jashtë, këmbën e djathtë të më leni jashtë, gjirin e djathtë të më leni jashtë, se djalin e kam të vogël. Kur nisë të qaj, me njërin sy dhe të shikaj, me njërin dorë dhe të aledhatoj, me njërën këmpë do të atund djepin, me njërin gji do t'i japë të pi. Gjiri em unë gratë, kështjela që ndroftë, djali em trimëroftë, u bëftë mbretë e mbretëroftë. Ata e mare nusën e vogël dhe e murojnë në themel të kështjelës. Dhe murët ngrihen, lartohen, nuk shambën më si më parë. Por rës tyre gurët janë edhe sot të lagur e të mëshkët, sepse vazhdojnë të pikojnë latët e nënës për birin e saj. Dhe i biri u rrit, lufta e trimëroj. A ju pëlqeo? Pra, edhe në vazhdim, do të vazhdojmë me pyetje për ta përfunduar dhe për ta kuptuar më mirë përmbajtjen e kësaj gojdhëne. Kush ja u dërgoj vëllezërve bukën? Vëllezërve bukën ja u dërgoj nusja e vllaut të tretë. Si vepruj vllaui
i vogël. Vllau i vogël, kur e pa nusën e vet, ju zbe fëtyra, hedh çekanin nga dora dhe mallkon guren e muren. Po vllajma si vepraj? Vllajma e muar fjalën me një herë dhe i thot kunatës e vetë, ti paske lindur një ditë të zezë, moj kunata jonë, ne kemi bërë fjalë që të murojmë për së gjalli në murë të kështjelës. Nusja vllau të vogël, si vepraj? Nusja vllau të vogël, vepraj me maturi dhe si një burnesh e vërtet, sepse ju kthy kunatit të madh dhe i tha, shëndosh o tem kunatër. Mirë po, ja u dha një porosi. Kur të më murani mua, syrën e djathtë më lëni jashtë, dorën e djathtë më lëni jashtë, këmbën e djathtë më lëni jashtë, gjirin e djathtë më lëni jashtë, sepse e kam djalin e vogël. Dhe, si përfundoj ngjarja? Ngjarja përfundoj duke marrë nusën e vogël, të cilën e muruan në themel të kështjelës. Dhe në atë moment, murët e kështjelës ngrihën, lartohën dhe nuk shembën më si më parë. Mirë po, karakteristike kësaj ngjarje është se edhe sot murët e asaj kështjelë janë të lagura e të mështa, sepse vazhdojnë të pikojnë lotët e nënës për birin e saj. Ndërsa, biri u rrit dhe lufta e trimëroi. Pra, të dashur nxënës, kjo ishte e tëra për gojdhënën, të cilën e lexuam dhe e analizuam së bashku. Ndërsa, për detyrë shtëpie keni që ta lexoni tekstin dhe të mundoni të ritregoni me shkrim ngjarjen duke ndarë në tri faza: hyrje, zhvillim dhe përfundim. Pra, të dashur nxënës, faleminderit për ndjekjen e mësimit. Miru pafshim në takimin e radhës.